Ne do të qëndrojmë për të folur më shumë për zhvillimet në Partinë Demokratike me Gazmendo Ketën, të cilën e kam drejt për drejt në Skype. Ish ministri i Partisë Demokratike, ish deputet, zoti Oketa, të falenderoj që je në Klan News. Përshëndes. Edhe unë përshëndes dhe ju falenderoj për ftesën. Atëre, ka shumë zhvillime, unë e di që besoj që ju i ndiqni të gjitha, por pak të negociatat janë ato që kanë marrë vëmendjen për një bashkim të partisë. Palët kanë treguar, ose kanë deklaruar, në fakt se nuk e kanë treguar ende, që kanë një vullnet për të bashkuar këtë parti dhe për të dalë në zgjedhjet e ardhshme lokale për ballë socialistëve me një kandidat të përbashkët. Dje, zoti Ali Bejaj dhe Bardhi thanë që na duhet një kandidat fitues, lantë nuk kuptohen shumë gjëra për të cilat do të diskutojmë më pas. Ju realisht besoni që ka një vullnet të sinqert nga të dyja palët për të bashkuar partin? Besoj se jo vetëm dy grupimet brenda Partisë Demokratike, por cili do subjekt apo individ i cili synon të marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme, sigurisht pretendon që dalë me kandidat fitues. Që kështu të deklarosh se e duam bashkimin për të dalë me një kandidat dhe të mbetesh vetëm thjesht në këtë deklarim, është një gjë tjetër dhe të ecësh në terma praktik është një gjë krejt tjetër. Unë nuk dua të hy në terma nëse janë sinqert apo të pasinqert palët në këto negociata, pasi nuk është që kam të themi informacion nga afër, nga ata individ cilët merren me këto negociata, cilat janë objektivat e se cilit grupim. Por në gjykimin tim, ka diçka që nuk shkon në këto negociata. Çfarë është kjo gjë që nuk shkon? Në gjykimin tim, gjëja parë që duhet ndarë, është nëse grupimi i përfaqësuar nga zoti Ali Beja, por që njihet si grupimi Basha, e një autoritetin e zotit Berisha si kryetar de facto të Partisë Demokratike. Nga momenti që pranohet ky fakt, atëherë besoj se dhe negociatat do të ishin më të lehta dhe më thjesht realizueshme. Kemi dy sjellje krejt të ndryshme të palëve. Zoti Berisha në gjykimin tim me të drejtë, pasi është e padiskutueshëm fakti që kam mbështetjen e shumicës të antarëve të Partisë Demokratike, sillet si kryetar de facto dhe de jure. Ushtron aktivitetin e tij politik tek ambientet e selisë qendrore të Partisë Demokratike, i zhvillon gjitha mbledhjet aty. Ndërsa grupimi tjetër në gjykimin tim më tepër po sillet si një gati-gati si një OJQ, se sa si një strukturë e mirëfillt politike. Fakti për shembull që nuk kemi parë asnjë takim me struktura të qoftë degës Tiranës, qoftë në degët tjera. Flas për grupimin e përfaqësuar nga zoti Ali Beja. Është qartë. Por gjithsesi zoti Oketa, pavarësisht faktit që ata nuk kanë bërë këtë që ju thoni, pra një takim në struktura, sepse nuk dihet se si mirëpritet në struktura, domethënë duhen parë dhe kushtet, por është realitet që kjo parti është e përçarë dhe ky grupi ekziston dhe do të ishte absolutisht gjëja më e mirë që grupi të bashkohej me pjesën që ju thoni që ka majorancën dhe që është zoti Berisha. Çfarë duhet të ofroj apo të bëj Berisha më shumë për të pasur unitetin e partisë, sepse besoj më shumë se gjithçka tjetër, qëllimi i kësaj force politike është të fitoj zgjedhjet lokale. Kështu që grupi Ali Bejajt ka deklaruar se nuk i pëlqen mënyra se si Partia Demokratike, pra zoti Berisha, ka zgjedhur ti përzgjedh kandidatët dhe që janë primaret. Ndërkohë, e para, pse mendoni ju që nuk i do Ali Bejaj primaret? Unë e kam një dyshim, po gjithë besoj, sepse nuk kanë besim baset e zoti Berisha. Kështu që për mënyrën se si do të zhvillohen këto primare, kështu që çfarë duhet këtë, duhet një kusht apo jo, duhet lëshuar diçka, qoftë edhe nga zoti Berisha, që kjo partit funksionoj e bashkuar. Shiko, unë personalisht, pa më të voglën më dyshe, jam pro idesë së bashkimit, jo vetëm për këtyre dy grupimeve, ka dhe një grupim tjetër i cili është neutral, po ka dhe një grupim akoma më të madh,
që është ajo pjesa gri e shoqërisë e cila mban shpresa tek opozita për të mundësuar një balancim të pushtetit, në rastin konkret së paku të pushtetit lokal, pasi flasim për zgjedhjet më të afërta që janë zgjedhjet vendore. Që kështu pa më të vogël më dyshje, unë si antar i Partisë Demokratike dhe jam bindur që shumica e antarësisë Partisë Demokratike është shumë herë më interesuar se sa drejtuesit e këtyre dy grupimeve. Unë e thash më përpara që Zoti Berisha po sillet de facto dhe de jure si kryetari i Partisë Demokratike. Sigurisht të gjitha veprimet që ai apo kryesia e re e Partisë Demokratike ka ndërmarrë shkojnë, le të themi, jo paralel me atë trajektorë që do të dëshironte grupimi i Zotit Ali Behaj, i profesorën nga Zotit Ali Behaj në cilësinë e kryetarit të grupit parlamentar. Dhe unë, jo pa qëllim, thash që çështja më thelbësore që duhet sqaruar dhe duhet pranuar apo refuzuar përfundimisht nga ky grupim është fakti së pari e një autoritetin e Zotit Berisha si kryetari i Partisë Demokratike. Nëse e pranon këtë autoritet, atëherë sigurisht takimet nuk ka pse të bëhen në kafeneve, por bëhen tek zyrat qendrore të Partisë Demokratike. E para, përpjekjet e grupit të profesorit nga Ali Behaj, me thënë drejtën, mua po më duken si përpjekje për të shtyrë kohën dhe për të pritur atë vendimin e gjykatës. Po bëjmë një hipotezë si kur gjykata do t'i lë firmën dhe vullën grupimit të Zotit Ali Behaj apo të Zotit Basha, quajeni si doni. Po rrim tek Zoti Ali Behaj, meqense ai është dhe kryetari i grupit parlamentar. Atëherë, në terma konkret, Partia Demokratike do t'hynte një krizë akoma më të thellë, pasi Zoti Berisha do të kishte pa diskutim mbështetjen e shumicës së antarësisë së Partisë Demokratike, por edhe të asaj pjese të opinionit publik e cila voton apo simpatizon të djathtën shqiptare. Dhe do ndodheshim në një situatë disi absurde, ndoshta më absurde se ajo e 6 marsit të shkuar, ku grupimi Partia Demokratike nën kryesimin e Zotit Berisha do të kishte kandidat, do të kishte përfaqësuesit e tyre në të gjitha listat e këshillit për këshillin bashkiak, në të gjitha bashkitë ku do të ketë zgjedhje, do të kishte pa diskutim përfaqësimin në komisionet zgjedhore, ndërsa grupimi tjetër që në mënyrë hipotetike thash mund të ketë mbajë firmën dhe vulën, gjykohet se gjëja e parë do të ishte vështirësi për kandidat, ndoshta edhe mund të gjejë, por do të ishte në vështirësi për gjetur përfaqësues në listat e këshillit bashkiak, do të ishte në vështirësi për gjetur komisioner. Dhe një hipotezë e tillë pa diskutim do ta çonte Partinë Demokratike në një humbje të sigurt në zgjedhjet e ardhshme. Ajo çka duhet, dhe unë gjykoj se ndoshta kjo është duke u negociuar me dispalve, është që ky grupim i cili ula jashtë procesit të rithemelimit të Partisë Demokratike, ula jashtë apo mbeti vetë, ishte zgjedhje e tij, nuk di ta them, duhet deklarohen vetë palët. Sigurisht nuk gjen hapësira tashmë përfaqësimi në strukturat e reja të Partisë Demokratike. Dua të them që Zoti Berisha është kryetar, ka kryesia e re, ka zgjedhur nën kryetarët, sekretariatin, dhe nëse ky grupim i Zotit Ali Behaj do të shkojë nesër të shkrije dhe të unifikohet me Partinë Demokratike, ata do të ishin thjesht deputet, por nuk do të kishin asnjë përfaqësim në strukturat drejtuese. Dhe ndoshta kjo mund të jetë, le të themi, dhe një nga pikat që ata kërkojnë të negociojnë. A është e drejtë kjo ndërkohë, Zoti Oketa? Do të ishte fair që ata të jenë përfaqësuar në struktura? Tani situata ka shkuar në një pik të tillë që gjykoj se gjitha palët duhet të lëshojnë, nëse vërtet dhe me sinqeritet kanë prioritet zgjedhjet lokale dhe fitimin e bashkive në mënyrë që opozita shqiptare të ketë përfaqësimin e saj në ato qytete ku do të fitojë kryetarët e bashkisë dhe këshillat bashkiake. Nëse ky objektiv shihet si prioritet, atëherë gjithçka tjetër duhet zerohet. Nuk është e thënë që në politikë të kesh gjithmonë poste, përfaqësim. Ata janë zonja dhe zotrit nderuar të dy kampeve.
nuk është pak të jesh edhe deputet në sallën e kuvendit të Shqipërisë, është pikërisht vendi ku bëhet politik, ku secili prej tyre pavarësisht kahut, bashkimit apo mos bashkimit, mund shpalosi idet, qëndrimet dhe nuk ka nevojë që të jesh antar kryesie apo antar i këshillit, detyrimisht antar kryesie apo antar i këshillit kombëtar për të bërë politikë reale. Unë gjykoj se objektivi kryesor duhet të jetë bashkimi një orë më parë për të dalë me kandidatura serioze, për të dalë me programe serioze, me lista antarësh këshillit bashkiak, përfaqësuese në rrallë parë në mbrojtje të interesit publik. Zotë Joketa, e qartë, por grupimi Ali Beajt... Në basi zgjedhjet, ma lene këtu të ndore, në basi zgjedhjet lokale të kenë mbaruar, gjykoj se mund këtë hapsira për riformatimet, kryesive të degve, kemi deg ku mund këtë për arsyet ndryshme kandidimin e kryetarëve të partisë për kryetar bashkije dhe të lirohen pozicionet e kryetarëve bashkisë dhe të ketë zgjedhje të reja për kryetar lokal apo për struktura drejtuese lokale. Gjykoj se koha është e shkurtër dhe nëse vërtet do të ishte në qendër të vëmendjes ky objektiv, gjërat e tjera besoj se kanë pak rëndësi për karrierën politike të cilit do për individve që janë aktor të kësaj loje politike. Po, dhe unë po thoja që lëshimi kaq në mënyrë modeste si që ju sugjeroni dhe që duhet të ndodhë nuk vjen nga pala e Zotit Basha apo Ali Beajt në këtë rast pasi ata deri dje dhe sot pretendojnë që e kanë ata partin. Kështu që a do të ishte një, themi, një akt për të marrë në konsiderat apo domethënës që grupimi Ali Beajt të tërishte kërkesën në gjykat përsa i përket marrjes së vulës Partisë Demokratike? A mund të anjës nga kjo, do me thë? Unë gjykoj se e do t'ishte hapi i dur për të përcjell një mesaj të qartë politik. Në gjykimin tim është tjetër gjë të ndrosh dhe është tjetër gjë apo të dëshirosh dhe është tjetër gjë të pranosh realitetin. Unë me pjesë e kata që jam shprehur që në fillim, që Zoti Berisha nuk duhej të rikthehej. Por, as kush nga ne nuk, përveç deklarimeve, përveç shprehjes qëndrimit me votë mbështetëse apo jo mbështetëse, nuk mund t'i heqë të drejtën as kujt që të rikthehet në politikë apo qoftë në pozicionin e kryetarit të partisë. Tashmë, për mua personalisht, është një fakt i cili duhet pranuar, që Zoti Berisha është rikthyer, ka mbështetjen e shumicës gjatë konsiderueshme të antarësisë Partisë Demokratike, edhe nëse do të shikojmë në terma real, do të krahasojmë, le të themi, angazhimin politik gjatë kohës që drejton të Zoti Basha, flasë kërësisht në periudën pas së zgjedhjeve të përgjithshme, me aksionin politik Partisë Demokratike gjatë kësaj periudhe janë dy gjëra që nuk krahasohen. Sigurisht opozita ka marrë një lloj dinamizmi, ka plot element për të kritikuar, ka plot element për të përmirësuar. Absolutisht unë mund të kem ndoshta shumë herë më tepër rezerva nga çka grupimi i Zotit Ali Beajt apo Zotit Basha, për mënyrën se si gjërat shkuan, për mënyrën se si u pretendua që do të bëjë një rithemelim gjithë përfshirës, por faktikisht rezultoi që u bë një rithemelim totalisht në funksion të agendës Zotit Berisha. Por theksoj dhe një... Çfarë prisni të bënte më shumë Zotit Berisha? Ky është një fakt dhe e mira është që në politikë duhet jemi dhe realist dhe ta pranojmë faktin ashtu siç është. Nisur nga kjo premisë, më pas se cili fillon edhe rindërton dhe temi strategjit politika. Po qëfar bëri gabim, Zoti Joketa? Qëfar bëri gabim, Zoti Berisha? A i drejtoj thirje të hapur të gjithë demokratve, kush ndihet demokrat, i afrohet partisë, të rithemelohet, po vendosë primaret si një mënyrë transparente e zgjedhjes kandidatve në të gjitha llojet e zgjedhjeve të brëndshme apo edhe zgjedhje lokale, do me thënë, qëfar nuk bërja ai që ju do doni që ta kishte bërë? Ku qëndron mungesa e sinqeritetit? Unë gjykoj se
Tani nuk është momenti për të marrë në analiza të tilla. Pse nuk është momenti? Po nuk është momenti se ne po flasim për një Okej, okay, nëse nuk doni ta komentoni në rregull, nuk ka jo, asnjë problem. Mund ta më lejmë ta them pse nuk gjykoj se është momenti për të bërë një analizë të tillë. Jemi përpara një fakti të tillë. Të analizat i takojnë tashmë të shkuara. Sot ne duhet flasim, të gjejmë mekanizmat për të unifikuar Partinë Demokratike, opozitën shqiptare në tërsi, jo thjesht për faktin se unë si Gazmend Oketa i përkas Partisë Demokratike apo opozitës shqiptare. Shqetësimi im shkon më tepër se sa kaq. Në rreth parë është një shqetësim qytetar. Fatkeqësisht Shqipëria sot në terma politikë dhe të ndërtimit të shtetit është më keq se sa para një vitit 1990. Para vitit 1990 kishte një parti shtet e cila kontrollonte të gjitha pushtetet. Sot në vitin 2022 kemi po një parti shtet, kemi një kryeministër i cili ka pushtet absolut, kontrollon ekzekutivin, legjislativin, gjyqësorin, polici, dogan, çdo institucion tjetër që ka shteti shqiptar. Dhe i kontrollon në një mënyrë as pak demokratike, i përdor ato totalisht në funksion të objektivave të tij, jo thjesht politike, por edhe të interesave ekonomike. Në çfarë do lloj vendi tjetër nuk ka nevojë të përmendim edhe të bëjmë referenca me shtete të tjera, pasi jam i sigurt që qytetarët i bëjnë vetë. Një qeveri e cila është përfshirë në kaq shumë skandale, nuk do të kishte ndoshta nevojë fare për një thirrje të opozitës, por vetë qytetarët do të ishin çuar dhe ta kishin gëzuar një qeveri e cila i drejton në mënyrë të tillë. Mjafton skandali incineratorë. Por kush do ta zëvendësoj? Mjafton skandali i patronazhistëve. Zoti Oketa, mungesa një alternative tjetër për qytetarët shqiptarë, se kush zëvendëson këtë qeveri, është një arsye që mos të ketë protesta, apo jo? Duke mos pasur një alternativë, është Partia Demokratike alternativë aktualisht? Absolutisht, Partia Demokratike është një alternativë, dhe kjo që ju po thoni, është një perceptim i cili krijohet në shtete totalitare, ku një person i vetëm kontrollon gjithçka. Si mendoni ju që gjitha e Rusia, jo, mos më kesh kuptuar, shtet me miliona banor nuk ka alternativë politike, por është pikërisht sistemi që ka ndërtuar. Ne po flasim për situatën tonë. Ne kemi një opozitë të përçarë, një opozitë që ende nuk i ka shëruar plagët e saj të brendshme. Dhe në momentin kur kap pak kënaqësi për qeverinë që është e lexueshme, por ndërkohë ka mungesë të protestave, të reagimit qytetar, atëherë jemi në pikën që mungojnë alternativat qeverisës së. Unë nuk mendoj se mungojnë alternativat qeverise, asnjëherë nuk e kanë munguar Shqipërisë alternativat qeverise, në cilën dorë thonë, qoftë në kohën kur ka qenë Partia Demokratike në pushtet, ka pasur një alternativë tjetër qeverise, sot. Edhe sot ka një alternativë qeverise, është Partia Demokratike dhe forcat e opozitës. Unë nuk bëj pjesë tek ata që mendojnë, si që shpesh deklarojnë përfaqësuesit e Partisë Socialiste, që gjithë burrat dhe gratë e mirë, qytetarët e kulluar, jam mbledhur tek Partia Socialiste dhe gjithë të paaftët apo gjithë ignorantët apo gjithë shatarët jam mbledhur tek Partia Demokratike. Ne jemi të gjithë shqiptarë, secili nga grupimet politike ka përfaqësuesit e vet dinjitoz, disa më taft, disa më pak taft. Mos harrojmë që kemi 30 vjet kulturë demokratike, nuk vim nga një sistem i konsoliduar demokratik. Dhe kur vim gishtin dhe teme që opozita është e përçarë, opozita duket e dobët, mos harrojmë që gjithmonë opozita është e dobët për shkak kushtetit absolut të majorancës. I ardhur nga dobësia e opozitës. Absolutisht jo e keni gabim. Misioni i një force qeverisë demokratike, demokratike flasë jo në emërtim, por në sjellje. Misioni i një qeverie e cila buron nga vota legjitime dhe jo nga vota e vjedhur. Misioni i qeverie e cila mirë administron buxhetin e qytetarëve dhe jo e vjedh atë. Misioni i një qeverie të tillë demokratike si ç'është Zoti Oketa, shumë vende perëndimore, është të krijojë, më lëni ta mbaroj vetëm, është të krijojë
hapësira dhe për mirë funksionimin dhe ndëgjimin e zërit të opozitës. Opozita, opozita ka bërë opozit në këto vite, Oketa, mund t'jeni sinqert, Partia Demokratike, opozita në tërsi, ka bërë vërtet misionin e saj si që duhet në këto vite? Opozita ka bërë opozit, nëse të më lejoni ta shtjelloj, edhe në kohën që drejtoj nga Zoti Basha, me gjithë defektet që ka pasur. E qarë. Opozita ka bërë opozit, sepse nëse vëndi do t'ishte në atë pikë që thoni ju, që nuk ka pasur alternativë, atëherë mund të më thoni që cila ishe nevoja që Zoti Rama të ndryshon dhe kodin zgjedhor dhe kushtetutën në moment në fundit? Kur vëndi nuk pas ka opozit dhe pas ka një opozit kaq të dobët, që duan ata horra që Zoti Rama fut në lista apo mban gjatë proceseve zgjedhore pas krave? Se Zoti Rama i kalkulon rreziqet. Zoti Rama nuk kalkulon rreziqet, por Zoti Rama përdor të gjitha mjetet dhe është pikërisht një pushtet që unë nuk përmenda, më shpëtoi kur përmenda shpara të pushtetit ose ndoshta e përmenda, po i ripërsëris, atyre që unë përmenda po i shtoi dhe media, që kontrollon në mënyrë absolute mediat më të fuqishme në vend. Jo më larg se sot deklaroi që nuk ka asnjë media që mbështet qeverinë. Vetë Rama. Pse çfarë prisni ju të thotë Zoti Rama? Kështu deklaroi. Përkundrazi tha sulmohemi pavarësisht punës së mirë që bëjmë. Zoti Rama ka bërë shumë deklarime dhe shumë prej tyre nuk qëndrojnë. Zoti Rama ka deklaruar për shembull që do bënte shëndetësi falas. Nëse ju më thoni që shëndetësia është falas, më tregoni ku është ky spitali që të shkoj dhe unë të çoj dhe familjarët e mi. Unë di që çdo qytetar shqiptar sot shëndetësinë e paguan. Zoti Rama ka deklaruar që do rriste buxhetin për arsimin në 5%. Sot ndodhemi në situatë ku pedagogët e universiteteve janë në grevë. Zoti Rama ka deklaruar që do ta bënte Shqipërinë një fuqi ekonomike në rajon, ndërkohë ne sot ndodhemi në një situatë ku shumica e të rive dhe më shumti e atyre të cilët janë në punë, kanë disa të ardhurat të mira, janë duke lënë Shqipërinë pikërisht për shkak mungesës perspektivës që në rrallë pari ka krijuar Zoti Rama, mungesës besimit tek ndërtimi siç duhet i shtetit shqiptar. Kështu Zoti Rama këto prallat dhe teoritë që nuk ka influencë në media t'ja tregoj tjetër kujt, po jo qytetarëve shqiptar. Zoti Oketa, a mendoni që duhet në ka ndonjë një individ i cili ka thyer gjitha rekordet e shfaqjes apo e zënjes së orëve të transmetimeve televizive gjatë këtyre 30 viteve demokraci, 32 viteve tashmë, ai është Zoti Rama. Që kështu të pretendosh që ai nuk kontrollon mediat dhe ta besosh një gjë të tillë, unë s'paku nuk e besoj në një absolute. Zoti Oketa, duhet të nisë sa më shpejt Partia Demokratike protestat dhe pse nuk i nisë këto protesta që janë paralajmëruar që gjatë muajve të verës? A mendoni që nuk është gati, mendoni që nuk ka mbështetje të qytetarët, qëfar nuk shkon që këto protesta nuk po nisi, si pas jush? Unë besoj se protesta e organizuar në Korik të këti viti, dëshmoj që Partia Demokratike dhe opozita shqiptare në tërsi ka një mbështetje të gjërë popullore. Personalisht, gjykoj se në rrallë të parë, para se të kalohet të protestat, Partia Demokratike do të kishte nevojë për një unifikim të gjitha strukturave të saj. Partia Demokratike të mos shkojnë kuvendin e Shqipërisë me 2 apo 3 grupime deputetësh, por të shkojë me një grupim, me një përfaqësim politik, por kjo nuk do të thotë që të shkoj me një grupim politik dhe të gjithë të flasin me të njëjtin zë, apo të gjithë të shkojnë dhe të përsërisin në çdo fjali të tyre, siç e ka thënë dhe kryetari Berisha. Nuk ka nevojë. Ata duhet të unifikohen, por se cili për tyre të ruaj individualitetin e ti, të ruaj bindjet e tia politike, dhe të gjejë veten brenda hapësirave që duhet i krijojnë struktura drejtuese aktuale të Partisë Demokratike. Ky besoj duhet të ishte hapi i parë. Ky
ky unifikim më pas do ta bënte sigurisht Partinë Demokratike dhe opozitën shqiptare akoma më të fuqishme dhe më pas patjetër mund të kalojë edhe në protesta. Por momentalisht unë gjykoj se prioriteti duhet të jetë tek gjetja e gjuhës komunikimit, jo vetëm me këta dy grupime, është ai grupimi tjetër i cili është për shkak të zgjedhjes vetë, ka ndjetur i papërfshirë në asnjërin prej këtyre kampeve, por gjykoj që brenda atij grupimi mund të ketë plot përfaqësues dinjitorë të djathtë shqiptare, të ri të reja, cilët nuk kanë pse lihen më një anë në këtë proces të arshëm zgjedhor, pikërisht për faktin se kanë qëndruar neutral apo nuk kanë mbështetur asnjërin prej këtyre dy grupimeve. Ky duhet ishte preokupimi kryesor që kujtoi gjithë opozitës shqiptare. Më pas në bashkëprindimet me subjektet e tjera politike të cilat janë opozitë, sigurisht mund kishte organizim me protesta. Por përsërisht dhe një herë prioritet duhet ishte bashkimi, riorganizimi i strukturave të partisë, nxjerrja mundësisht sa më parë 2-3 apo disa figurave dinjitoze, tërheqja e mendimit jo vetëm të thjesht antarësisë Partisë Demokratike sipas bashkive ku këta individ janë përzgjedhur, por dhe opinionit publik, njerëzve simpatizantëve, njerëzve pa angazhuar politik, në mënyrë që minimalisht Partia Demokratike dhe opozita shqiptare të përmbush atë standard cilin shumica qytetarëve shqiptare kërkojnë, dalja para tyre me njerëz me profil qytetar, me njerëz cilët janë përkushtuar për qytetet e tyre, njerëz cilët prioritet do të kenë interesat e qytetit dhe jo interesat e kampit thjesht dhe puro interesat e kampit politik të cilët ata do t'i përkasin. E qartë, zoti Oketa, një pyetje të fundit. Të paktën në media është përfolur që për Bashkinë e Tiranës, Partia Demokratike mund të ketë njërin nga këto kandidat, Belind Këlliçin dhe Ilir Ali Mehmetin. Ju kë do të mbështesnit nga të dy dhe a janë këto dy kandidat të aftë për të fituar për balë Erion Veliajt? Unë besoj se cili për tyre është një kandidat shumë i mirë. Në Mosgaboj jam përfolur dhe emrat tjerë, të pakën dje në një përëndësin tjetër më përmëndën dhe emra kolegës të tjerë. Absolutisht jam i bindur që opozita në Tiran, opozita në tërsi, por veçanërish Partia Demokratike, pa diskutim që ka mundësi të dalë para qytetarëve, ashtu si që ka bërë dhe e për tjera, në gjykimin tim, Partia Demokratike në Tiran ka dalë gjithmonë me kandidat dinjitos. Një profil dhe jo politik do t'ishte i duhuri për Tiranën, si që është mjeku Ilir Ali Mehmeti? Unë gjykoj se duhet në vendimarje tila nuk duhet të nisemi thjesht nga simpatit apo perceptimet personale. Duhet jetë një proces gojaj i konsultuar. Partia Demokratike ka një historik pozitiv preferuar këtyre proceseve. Për shembull, më kujtohen përzgjedhja e kandidaturave në zgjedhjet lokale të vitit 2003, 2005, 2007, periudhë e cila përkon edhe me angazhimin tim në tilla nivelet larta politike, ka pasur një proces goxhat hapur, goxhat transparent, konsultimi me gjithë drejtuesit e strukturat Partisë Demokratike në përbashkit përkatëse, zgjidheshin kandidatura me preokupimin kryesor që në rrallë të parë ishin përfaqësues dinjitos të qyteteve përkatëse dhe të përfaqësonin vlerat më të mira të djathtës shqiptare. E qartë. Nuk është që Partisë Demokratike i mungon kjo eksperiencë, absolutisht unë të dy zotrit që ju përmendët i vlerësoj shumë, se cilin për tyre
për angazhimin, për profilin qytetar, për kurajën për të thënë gjërat secili në mënyrën e tij, por për të qenë korrekt në komunikim me publikun. Dhe gjykoj se do të ishte angazhim, detyrim për të angazhuar për cilindo nga simpatizantët në mbështetësit e të djathtës shqiptare për të mundësuar drejtimin e bashkisë më të madhe të vendit me një përfaqësuesi opozitës. E qartë. Zoti Jogeta, faleminderit për këtë komunikim drejt për drejt në Klan News. Faleminderit. Ishte kënaqësi, faleminderit dhe ju për ftesën.